Dhe atë që e di unë është se gjithë liderët janë pro homogenizimit drejt dhe duan bashkimin e Vlenit drejt një subjekti. Kështu që unë jam optimist, e dua këtë bashkim, mendoj se është e shëndetshme për spektrin politik shqiptar. Si do të jetë procesi është më pak e rëndësishme se sa ka vullnet për këtë proces. Unë jam shumë i lumtur që ne nuk po zhvillojmë diskutime për një problem. Vleni funksionon, ka funksionuar që nga viti 2024, 23, dhe tash jemi në 2026, ne kemi kalu 2 procese zgjedhore, jemi në pushtet qendrore lokal, dhe me të mirat e me të këqijat, domethënë ka dhënë një performancë të tillë, dhe mendoj se ulja e liderëve në tavolinë, gatishmëria për të treguar se ne kemi ndëgjuar mesazhin e popullit, i cili na tha ju duam kështu si jeni, po ju duam edhe të bëheni edhe bashk, liderët e kanë marrë mirë, e kanë marrë si mesazh të saktë dhe po mundohen të artikulojnë pikërisht këtë mesazh që ua ka dërguar populli atyre. Dhe mendoj se secili që ja don të mirën shqiptarëve të Maqedonisë, edhe Vlenit, domethënë, ne duhet të tentojmë të kemi subjekte të mira politike. E njëjta vlen edhe për BDI-n, se nuk po flas vetëm, unë mendoj se duhet të kemi edhe opozita shqiptare duhet të jetë sa më e mirë, edhe duhet të jetë sa më homogjene. Të njëjtën ja dëshiroj edhe opozitës, për shkak se sa më cilësore do të jenë partitë politike, subjektet të tona politike, aq më shumë do të zhvillohet interesi apo do të artikulohet e do të aplikohet interesi shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Zoti Kashi, ju vetë gjatë intervistës thatë që Alternativa nuk është parti autoritariste dhe në të keni tentuar që të instaloni mekanizmin e demokracisë së brendshme partijake, pra kjo i bie që Alternativa nuk është as sultan parti, as parti monarkiste, as parti komuniste, më pak parti komuniste. Antikomuniste është. Komuniste në kuptimin e funksionimit dhe leadershipit saj. Megjithatë, në briefingun e fundit, do mundohem të jem i sakt në citimin e asaj që keni thënë, ju keni deklaruar se të gjitha kompetencat për çështjen e bashkimit të Vlenit ja keni lënë kryetarit të partisë, zotit Bekim Sali. A nuk do të thotë kjo një rreshqitje në terrenin e partive lideriste? Jo. Domethënë është, domethënë po ju kuptoj, e keni me drejt pyetjen, duhet të dim sakt vijat ndarëse mes asaj çfarë nën kupton parti jo liderist